Kryetari i Bordit të Bankës Qendrore të Kosovës, Bashkim Nurboja, ka deklaruar se po diskutohet shtyrja e zbatimit të rregullores, e cila e përjashton dinarin si valutë për kryerje të transaksioneve në Kosovë. Nurboja ka thënë se shtyrje po, por pezullimi nuk do të ndodhë në asnjë mënyrë. Në një intervistë për Radio Europa e Lirë, kreu i BQK-së shprehet se jemi duke diskutuar si çështje. Nuk ka vendim përfundimtar ende. Sot do të dali me një vendim duke qenë se ajo nga nesër hyn në fuqi. Deklarata e kreu të Bankës Qendrore të Kosovës erdhi pasi Shtetet e Bashkuara dhe vendet e Bashkimit Evropian kërkuan që Prishtina ta shtyjë vendimin për të larguar dinarin serb nga përdorimi në veriu në Kosovës, duke thënë se shtyrja do t'i jepte më shumë kohë popullatës serbe në pjesën veriore që të marrë më shumë informacion mbi këtë çështje. Dalimi i përdorimit të dinarit të Serbisë nga Banka Qendrore e Kosovës i ka shqetësuar serbët që jetojnë në Kosovë. Disa qytetarë me të cilët bisedoi Radio Europa e Lirë thanë se janë të shqetësuar se çfarë do të ndodhë me pensionet, pagat, shtesat për fëmijët, si dhe përfitimet e tjera që i marrin nga shteti i Serbisë.